Alo. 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 Hoyver. Ama Kemal, güye mi güye? Bu güye Ema. Po të gjemë, gjemë, po të kishë marrë marrë dhe më kishë marrë telefon, ja unë të mora, kuje, kuje? Për sy të balit në kezan me telefon në dorë duke të marrë në ty. Ku jam unë? E, ku jam unë, po me diti. Ha, kuje, kuje? Unë duke festu pa më vazhin. Ue, ka ik me vlorë, ajë, vlorë, mojë. Ku ka festime në vlorë, ma jetë të rezriti. Ej! Kema në Tirana? Për jo, mojë. Istanbul, Istanbul! Jo! Istanbul, boy, Istanbul jam! Oh, jam Istanbul, po festoj pavarësin. Erdo se një kushrijimi me Covid, a ke parasysh? Oh, të shkuar, po, të shkuar. Po qa pritjet, more? Ha. Po ty na thonë të turqit Arkadash, Kardash, se qa na thonë kështu? Aha. Dhe qa vla, dhe me thonë, qa vla. Ui, ka të bakët ure dhe fosforit. Të fosforit. Fosforit, more, kuq, se shtrit, shtrit, kuq e zi komplet, t'i festu pa mërësin këtu, po, more, t'i festu pa mërësin prej Turqie në Istanbul, more. Në Turqi pa mërësin? Po, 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 ku jeti? Va, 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 unë në Berlin, va, në Berlin, në Berlin. Qa pa në Berlin, dimo? Po, i ka për azil, kemi kryua shoqeri këtu, janë ja 10-15 vetat të tjerë, të gjithë shtres e larti që malë. Inxhinier, doktor, mësus. Azil për Edip? Ja, marrë që, për e sa liur më borë që... Për sa liur ka 8 vjetë që sashtë më pëqëne. E, ma pa i e la grop, edhe këtë tjetër i gjeti grop. Edhe i për Azil për sa liur, po mirë e liur, edhe? Këtu një qëtësie pa parë, një pastërtie pa parë, më kujtonë atë kone e në verit, një soj si këtu të këne. E, që bërë tu më që malë, këtu në Gjermani, kemi festuar ditën e çlirimit, jemi kënaqur. Takuam edhe djalin e Gjermanisë fundit. Edhe ju me 28 festu ditën e çlirimit në Gjermani. Po jo, mo, çaj 28, 29, mo. 29, u mlodhëm vetëm patëm pak debat se na e shtroi ky Gjermani që thua ti me bira, me salçiçe, e di çfarë salçiçe bën nga Gjermania apo jo? Ha. Hangi salçiçe? Mbaje në gojë, mo, ti mbaje në gojë. Ja, ja këtu e kam. Këtu e kam salçiçen e Gjermanisë. Me bira në ashtroj. Po pëse me 29 dhe jo me 28, fese në shërimit ju? Po në 29 është më. Me gjitha dhe u zumë se pati pak debat politika të këshin ardhur edhe të sa që ishin me balin. Edhe këj Gjermanje, ne i doshim 29, ata na doshim 28. Pyrtim Gjermanin shu si arbiter, si tuar. Dhe i tha që babi tha ka ikur në 17 në fakt. Dhe e tha, po ka festojmë në 29, tha se dhe ju keni pun, 29 a i pjetë djelë. Edhe na shtroi, na solli dhe një flamur shqiptar. E di si e festoi me pavar. Ju në Gjermani po festoni çlirimin. Nga Gjermania. Po, e di si e festoi. Vetëm parat, vetëm parat nuk kanë bër. Enver, urdhëro. Enver, dëgjoj. Urdhëro. Be ard Istanbul me festu pavarësinë nga Turqia. Vitin tjetër me ardh dhe mund Istanbul. Festosh në Istanbul pa vërësin nga Turqia, jo për... Ej, shife marrë e fosforit, mërë! E fosforit, mërë, fosforit! Po mirë, a nuk e shef ku që zisi shkëllqen? Shumë bukur, më nuk, nuk e shikoj tani, po... Dëgjo, po erda unë në Turqi, ti do vishë në Gjermani të shikoj si festohet çlirimi. Mirë, pra, do bëjmë, do festojmë pa vërësin në Istanbul e do festojmë çlirimi në Gjermani. Shumë mirë! Hajde, mirë! Mirë, shumë, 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 sh